Tenderat për investimet e mdha publike mbeten themra akilit për administratën për shkak të manipulimeve me fitues shpesher të parat saktuar. Procedurat të tila që në jo pak raste janë bërë objekti për plasjeve të forta institucionale, kam blokuar për kotë gjatë investimet publike në infrastrukturë. Rasti më i fundit është aji rrugës Kardijsh Delvin. Odiseja disa mujore këti segmenti e zhvilluar me një procedur të mbushur me pikpyetje për liqëmërin, ka përfunduar në gjukatë. Kompania Gjoka Konstruksion e skualifikuar nga gara kalzoj penalisht drejtore në autoritetit rrugor Sonile Qato për shpërdorim dhe tyre pa barazinë tender dhe korupcion pasiv. Kjo përplasi institucionale më bartë mi vete kosto në shtyrje së punimeve pa afat të një segmenti rrugor, i cili ka një vlerë strategjike për shkurtimin e distancës me stiranës dhe sarandës. Historia nisë që në muajnë maj, kur rëshë shpalli garën për ndërtimin e këti aksi me një fond për e 23 milion euro, ku përfshje dhe ndërtimi një tuneli. Tendri u shtyme një muaj me urdhër të autoritetit pas rishikimit të disa kritereve. Në garë morën pjesë gjash kompani nga ku arëshë shpalli fituese bashkimin e firmave i rëkop me një qmim fare pran fondit limit. Por një prej kompanive të skualifikuara ishte dhe gjoka Konstruksione, e cilja kishtë ofruar qmimin më të ullët prej 15 milion eurosh. Ajo ankimoj këtë procedur, anke se cila u vlerësua si e drejt nga Komisioni Prokurimit Publik që i kërkoj arëshës rivlerësim të procesit por autoriteti refuzoi të zbatoj vendimin e komisionit, ndonë sa i është detyrues. Në kushtet e kësaj përplasi institucionale, Ministria Infrastrukturës kërkoj anullimin e tenderit dhe para të rialokohen në projekte të tjera. Deri më tani si autoritet rrugor ashtu edhe Ministria kanë heshtur për këtë përplasje, duke shtuar zërat për një largim të mundshëm të dritores Sonila Qato nga detyra.